Kryetari aktual i komunës së Ulqinit Nazif Cungu, i shoqëruar nga kandidatët për këshilltar dhe antar të forcës qytetërore, dorëzoi listën prej 33 kandidatëve, e cila sipas tij e përfaqëson në mënyrë dënjitoze gjithë komunën e Ulqinit. Sa i përket rezultatit në zgjedhje, ajo shpreh mjaft optimist, duke u bazuar në rezultatet e arritura. Forca Re Demokratike kësaj radhe del me sloganin "Ta mbrojmë të ardhmen" dhe besoj se kjo është masë e qartë. Të gjithë këto përfaqësues të forcës, të cilët janë këtu dhe ato të tjerët, besoj se do ta dëshmojnë se kjo është ajo fuqi politike e cila do ta çojë Ulqinin përpara. Besoj se për këto gati 2 vite kena dëshmuar se vetëm me projekte, vetëm me një punë të sinqertë dhe konkrete mund që të dalë për gjendjes kaotike komunë Ulqinit. Me një mandat të arshëm 4 vjeçar, besoj se ne do të dëshmojmë se atë që kena filluar që në fillim që në vitin 2006, duhet që të vazhdojmë edhe Ulqini të ngritet nalt dhe të jetë mbi të gjitha komunat tjera. Besoj se kjo është një përzgjedhje më e mirë e kandidatëve, pra të gjithë janë profesionista prej lëmive të veta dhe kjo është një larmëni e cila do t'i përfaqësoj pra komunën tonë në periudhën e ardhshme. Mua më gëzon fakti se për çdo ditë na kena veç mesazhe përkrahje shumë të mëdha, edhe një numër i madh i cili na ka përkrahur, besoj se këtë do ta vërtetoj edhe me 4 shkurt që të gjithë së bashku do të festojmë për një Ulqin të ri, pra edhe për një të ardhme të sigurt.